Të nderuar shikues, mirë se vini sërish në Infoftes, një tjetër personazh do të na surprizojë sonte. Natyrshëm ne kemi thënë që e veçanta e emisionit është jo vetëm mënyra se si trajtohet personazhi, por edhe surpriza që ne e fshehim brenda emisionit tonë. E për sot natyrshëm kam të ftuar zotin Themistokli Marko. Doktor Misto, mirëmbrëma dhe mirë se ke ardhur në studion e Infoftes këtu në televizionin Sot 7. Në fakt, mbetemi shumë aktiv. Ju shikoj gjithë kohës në aktivitete, gjithmonë me prezencën tuaj, gjithmonë me mendimin tuaj, me fjallën tuaj, me gjithë se jeni 80 vjeqë. S'kam që të bëj tjetër. Kjo është punë që duhet bërë. Kam disa gjera që kam lënë për gjysmë, që prej vjetësh, punoj, edhe kam një serë dorëshkrimës që duhet mbaruar. Duhet të merrem pa tjetër. Pasaj shkoa shkon, si me punë, si pa punë. Po më mirë të shkoj me punë. Në fakt, duke shpresuar që të keni po kaq shëndetë dhe të jeni mirë në gjendje që të përfundoni punën tuaj dhe natyrshëm të bëni pjesë e gjithë veprës tuaj letrare, do t'ju uroja edhe për vjetorë të tjerë në... Faleminderit. Doktor, para disa javësh jeni shpallur edhe nderi i qytetit. Ishte një titull që ja akordoi bashkia e qytetit në kujdesin e këshillit bashkiake dhe veçanësisht të zotit Shkëmbi. Nuk mendoni se ky titull ishte pak i vonuar për një emër si doktor Mistua? Tashi ka do njeriu si kur mësohet me këto. Pa tjetër, unë edhe në tjetër kisha edhe marë edhe tituj të tjere në konkurse, kur bërë atë marë shmimin e parë, dramaturgjisë, në 30 vjetorin e... 30 vjetorin e... Qëllirimit. E qëllirimit. Edhe pastaj kam marë edhe për në pjesët të tjera që kanë qenë. Një libret të dytë, pastaj. Libretin e parë me Tonin Arapin, që kisha për muzikë. Vilaj i dytë i nuk u vu në skenë, se... Nuk e vendyshim që shumë tituj keni marë për para se të mërnit në deri në qytetë. Po, sigurisht. Gjithmonë nuk ju duket e vonuar. Jo, nuk. Më mirë vonë se kur? Më mirë vonë. A ka shkon të këzitë? Ashtu, ajo është. Nuk jam ashtu që bo. Nuk mendojnë ndë njërë që u bëdhe x, u bëdhe x, u bëdhe x. Nuk ishte ashtu. Jo nuk keni menduar ashtu. Unë kisha një punë me të vërtetë që edhe më erdi mirë që u vlerësua më në fundë. Se jo të gjithë dinë se që kam shkruar rrugë. Unë e nëmërova të gjitha këto vepra kërë ashtu. E janë 20 vepra që kam shkruar. Mirë, doktor, ne do t'i rikëthemi sërish veprave gjatë bisedës tonë, jemi në fillesat e kësaj bisede. Gjithësi ju keni mbaruar studimet e larta për mjekësi. Kur dhe ku? Unë kam filluar studimet e larta për mjekësi në Beograd. Me njëra të rikë që marrë dhenjet e mira, edhe në Beograd kam vërë vitin e partë mjekësisë. Pasaj në atë vitu priqme me Jugoslavin, edhe vazhdova në Bukurisht. A, keni shkuar në Rumani? Bukurisht. Fati e soli që të vete në ato rrugu ku kështë qenë edhe në dajo atim, në trushku të e. Pra kishet një pik takimi? Kisha një pik takimi, pa. Edhe për këtë qështje, edhe me kur vinja, në bisedonja me ndajo për... Ndërkoj që ju i përfundoni studimet për mjekësi në Rumani. Rumani, atje. Në qëfar viti në Bukuresht? Më 1953. Dhe emërojni mjek? Mjek në Poradec. Në Poradec. Sigurisht, bera në Korçë një 6 muaj, pastaj erdha në Poradec. Specialiteti juaj, doktor, ka qenë? Mjek i përgjithshëm. Asë që kisha nge të mirë një specialitetet e tjera, sepse isha vetëm. Isha i vetë mje këtu edhe së mund të linja, pasaj erdi me një epidemia e fruthit,
edhe më deshte në bafë qizmat edhe të gjitem, përpilë të mokrës, të pilë mokrës, të përsejrë. Eshte një ishte i me të vërdet një punë e lodhëshme, po më la më bresat të paruar, shumë ishte e shë. Unë mokrën e njëhja, por ajo, atë me të rastin e epidemise, e njohë më mirë. E njohë dhe më mirë. Ndërko, kush ishte njëri ju që ndoshta zbuloi talentin tuaj në letërsi, si u bind doktor Misto që mund edhe të shkruaj, që të konvertoj brenda profesionit të mjekut edhe, le të themi, simpatinë e shkrimtarit? Unë duke ndenjër pranë, dajës tim, pranë, është normale ta themi edhe për një audiencë më të gjerë, jo vetëm që pogradecarët e dinë që daju ajuaj është Mitrush Kuteli, për shkrimtari madh Dimitër Pasko, por gjithsesi mirë është ta bëjmë publike edhe për një audiencë më të gjerë që na ndjek në komision. Gjatë kohës që vazhdonja gimnazin e Tiranës, në Tiranë, rinja në shtëpinë e Dajës. Kontaktet kanë qenë... Pastaj, kur shkova, pata po atë rast të vete, edhe në Rumani, ku kishe qena i edhe të njo. Të prekës të gjitha vëndet, pra, që kishe qene dhe i. Edhe, kjo, më bashkë, pastaj, fillova të shkruaj që kur isha këtu. Që kur isha. A hy që më në kanë gjitur, që më kanë gjitur, ka qenë Skënder Korasi, profesori i gjimnazit. I gjimnazit, i gjuhës shqipe. Kishtë një respekt të madhë, një nderit të madhë. E mbani mëndë qërë pushka që njëja e parë që mund të quhet sprov letrare? Po, e ishte rasti i 100 vjetorit të Naimit. Edhe ma 1926. Edhe a ju erë dhe ati e tha, do të bëjmë për vjetorin e Naimit, që vjetorin e lindës të Naimit. Ti më tha mua, do të bësh një vjeshtë për atë. Kështu ishte, nuk lojën një me Skënderin. Edhe unë shkrojta një ashtu. Edhe, e mbajmë edhe me në disa vargje. Po pse jo është këndë shumë, do me thënë që? Të pas kësheroj të 100 vjetë, plaku nderuar në mes tonë dhe me të zbardhër të kësaj dite të shqit një ti dhe brezin tonë. Po së të lardekjo të gëzohesh asë me gëzimin e shpresuar, që përgatiti fjale jate e zemër sate të përveluar. Sa mirë që jeni nga memoria, doktor? Në mes të huash shpicetarës, në mes të huash shpicetarës, e hadetarës të paditës, i suqë e zjarë i këngës valë në kraharorin e zhuritur. E gjete, shoktër, vete sate, djegjen e heshtur e qiriri, timi e mbli vjeshtetor i tokës, sa është për të i lirit. Në fakt, interesante, ju keni goditur në shenjë, në fakt, edhe tani që e dëgjojmë është një kërim i arirë, me duket edhe nga ana figurative. Edhe bërë shurme. E shfrytëzuat këtë moment më pas për të vazhduar me gjërat tjera, jo? Jo, unë vazhdova edhe tjera, unë shkruaj edhe në të tjera, shkruaj edhe të tjera me shtu, po në gjimnazë duhet të beshen, algebra duhet të beshen edhe ato, pa tjetër, e që. Se unë kisha qefë, jo, kisha dëshirë të vazhdojnë për mjekësi. Kisha një traditë në familje, im gjysh, pandim pas kukoteli, edhe ju kisha ndenjur pranë të vëllaj që ishte mjekë në Rumani, edhe kisha edhe ju një traditë të këtilë. Edhe unë, e kjo ishte, bisedoj që të bëj doktor, mishtua, kështu ishte. Jeni bërë në njërë pishman, doktor, për profesionin që kene zjedhur? Ja. Flas gjithmon për profesionin e doktorit? Ja, nuk. Sepse në Shqipëri, asa tere. Se njëri ju mund të këtë dhe pengje? As, edhe tashin, nuk e di, nuk mund të jetohet vetëme, me letërsipës. Ju në jeni mirë që keni mbaruar. Edhe, ata e kam patur, do më thëmë, si mbështetit e... Pre njerë ju që përvec profesor Luarasit ka qenë edhe kontakti që keni pasur me Dajon. Sigurisht, a ju ishte ekonomist edhe bërë e letërsi. Do të bëndë të më mirë letërsi, në që të kishe. Dialogonit shpesh për veprat që Kuteli shkruan të, pse o dhe dorë shkrimet? A ju më bisedo të shumë gjera, më vjen kej se shumë gjera kanë humbur, janë djehu, humbur jetë përër.
se i shpyu shpuri njërit tash, lecoj i shpuri qitër. Mbetën në për njërës edhe su këthyën. Në fakt është një krim i madh që i ndodh letrave shqipe gjithë si do të... Edhe një nga amanetet që më ka lënë, të shikoj në ato që bëtojnë, që bëtojnë. Ka gjera që janë të tia, të të shtu. Në fakt, doktor, ju thatë keni qëndruar pranë afër Kutelit. Kuteli ka pasur probleme që dijen botërisht është me sistemin. Si unë djetë ju në atë moment që Kuteli Dimitër Pasko, ekonomisti Dimitër Pasko, do të burgoset nga diktatura komuniste? Besoj keni qenë në Shqipëri. Në shtëpi kam qenë. A keni qenë në shtëpi? Kam qenë në shtëpi kur kanë ardhur edhe kanë marrë. Po edhe kanë arrestuar. Kanë arrestuar. Si e keni përjetuar atë moment? Ishte një traumë e madhe, Por unë isha se tjetëri nuk sikur s'kisha lidhje me te. Kështu me një isha në mjediset e rinisë. Edhe nuk ishte ndonjë persekucion edhe në familjarët atyre, në atë kohë. Kështë ndoshtë të fillimi? Nuk kam parë. S'kishtë filluar e gërësia e luftës klasëve? Jo, unë nga një kohë folane në zëri Rinisë. Flisin atje në shpinë e Rinisë, bëjën të emisioni edhe flisin e për lojmet, për këshu gjitha. Kështu që edhe në lice po isha i njohur. Si organizatori i kësa i Rinisë, edhe kështu që nuk kishtë botonja, do një trauma të shumë. Shkova në Unisha për në këtë në Beograd, ati pasaj ati e në u prishme me Jugoslavinë, u këthyën pra, pasaj Unisha në, e vazhdova miksi, miksi kërkova, miksi më da. Do të nuk pati probleme arestimi dajës të prezenca juaj. Më pas daljes nga burgut Kutelit, ju sërish do keni pasur kontakte, apo do keni qenë më të rezervuara? Sigurisht, pa tjetër, jo, nuk kam qenë në rezervuar unë në dajën, e kisha në kryet e vendit edhe si këshiltartë, përshdojtje. Edhe më ka ndimuar, me të vërdetë. Ndodhë që flisnit në njerë kundër sistemi, doktor, me Dimitër Pasko. Sigurisht, pa tje. Ka pasur. Jo se duam të bëmi hipokrit që ta një darë një kohë, po gjithës e si... Ne atër ishim shfluturon, ishim rini, të rinjë të njërë. Edhe aju kishte një përvojë të madhe të jetës të ti. E kishte patë këtë përvojë. Edhe pa tjetër, në bisedet, dhe ishte dalë se së shkështu. Dalë se së shkështu. Edhe ashtu, kishte se të shkështu. Shumë gjera, shumë dojë. Jeta kështu është, që të përshë. Êshtë e mira të kishtë një njeri me të madhe, me horizont të gjarë, që të mund të vërës. Aju pastaj në fillim ato, sende që thesh aji, dual edhe i theshin edhe shokët e asaj të lidhjes të shkimtarve. Nuk shkoj as sa vjetë që ndroja ati në burkë, në vloqisht, edhe pas dy vjetë shokë këthyve në Tiranë edhe bajti ati të përkëthej e libra. Në shpim botuese në imprashve, përkëthyves me normë. Kështu, kështu. Ja, ja njohën atë aftësinë, me gjithë se nuk u deklarua, se ishte. Pastaj ajo që nga iku që prej bankës së shtetit atyre, me dokumenta të cilat tregonin aktivitetin e ti, kundër, do të thënë, për të mbrojtur bankën, kundër atyre administratorëve. Kuntar administratorëve këtëre në fillim italianës, e ashtu ata ishte në fillim, se ishte e mira, ishte mendonë të rëdojë, edhe ashtu kështë të drejtë, që duhet të mosë eqim, të mosë eqim këta italianë që janë, se s'kishim kuadrë. Po, ishte vizioni një ekonomisti. Edhe, po, pasë në mani atje, në qëfar viti në Bukuresht? Më 1950-te, 3-5-4. Dhe emrojë një mjek? Mjek në Poradec. Në Poradec. Sigurisht, bera në Korçë një 6 muaj,
pastaj erdha në Pogradec. Edhe një kohë specialiteti juaj doktor ka qenë mjek i përgjithshëm. Asi kisha nge të mirë një specialitetet të tjera, sepse isha vetëm. Ishe këtu ndër të pak të kuadro. Isha i, i veti mjek këtu, edhe së mund të linja, pasaj erdi me një epidemia e fruthit, edhe mund të ishte në bafë. Qizmat, edhe të gjitem, përpiti mokrës, të pi mokrës, të pjesë. Ishte një me të vërtet një punë e lodhëshme, po më la mbresa të paruar. Unë mokrën e njihja, por ajo, atë me të rastin e epidemise, e njohë më mirë. Ndërko, kush ishte njeriu që ndoshta zbuloi talentin tuaj në letërsi, si u bin doktor Misto që mund edhe të shkruaj, që të konvertoj brenda profesionit të mjekut edhe, le të themi, simpatinë e shkrimtarit? Unë duke ndenjër prana, dajës të në prana, është normale ta themi edhe për një audiencë më të gjerë, jo vetëm që pogradecarët e dinë që Daju Ajua është Mitrush Kuteli, për shkrimtari madh Dimitër Pasko, por gjithsesi mirë është ta bëjmë publike edhe për një audiencë më të gjerë që na ndjek në komision. Gjatë kohës që vazhdonja gimnazin e Tiranës, në Tiranë, rinja në shtëpinë e Dajës. Kontaktet kanë qenë të... Pastaj, kur shkova, pata po atë rast të vete, edhe në Rumani, ku kishte qenë ai, edhe të njoh. Të prekësh të gjitha vendet, pra, që kishte qenë edhe ai. Edhe, kjo, pastaj, fillova të shkrua që kur isha këtu. A hy që më në kam gjitur, ka qenë Skënder Horasi, profesori i gjimnazit. I gjimnazit, i gjusë qime. Kishte një respekt të madhë, një nderim të madhë. E mbani më në qërë, kush ka qenë gjëja e parë që mund të quhet sprov letrare? Po, e ishte rasti i 100 vjetorit të Naimit. Edhe ma 1926. Edhe a ju erdhe ati, tha, do të bëjmë për vjetorin e Naimit, 100 vjetorin e lindjes të Naimit. Ti më tha mua, do të bësh një vjeshtë për atë. Kështu ishte, nuk lojën një me Skënderin. Edhe unë shkrojt a një ashtu. Edhe, e mbajmë edhe me në disa vargje. Po pse jo është këndshëm, do më thënë që... Të pas kësheroj të 100 vjetë, plaku nderuar në mes tonë, dhe me të zbardhër të kësaj dite të shqihnje ti dhe brezin tonë. Po së të lavdek, jo të gëzohesh asë me gëzimin e shpresuar, që përgatiti fjale jo të e zemë sate të përveluar. Sa mirë që jeni nga memoria, doktor? Në mes të huash shpicetarës, e adetarës të paditës, si su që zjarë i këngës valë në kraharorin e zhuritur. E gjete, shokë të vete sate, ndjegjen e heshtur e qiriri, ti mi e mbli vjeshtetor i tokës, sa është për të i liri. Në fakt, interesante, ju keni goditur në shenjë, në fakt, edhe tani që e dëgjojmë është një krijim i ri, më duket edhe nga ana figurative. Edhe profesor Luarasi, e shfrytëzuat këtë moment më pas për të vazhduar me gjërat tjera, jo? Jo, unë vazhdova edhe gjimnazit. Unë shkruaj edhe në të tjera, po në gjimnaz duhet të bëshe algebra, duhet të bëshe edhe ato, pa tjetër. Se unë kisha qefë, jo, kisha dëshirë të vazhdojnë për mjekësi. Kisha një traditë në familje, im gjysh, pandi pas kokoteli, edhe ju kishtë ndenjur pranë të vëllaj që ishte mjekët në Rumani, edhe kishtë edhe një traditë të këtilë. Edhe unë, e kjo ishte, bisedoj që të bëjt doktor, mistua, kështu ishte. Jeni bërë në njërë pishman, doktor, për profesionin që kene zjedhur? Ja. Flas gjithmon për profesionin e doktorit? Ja. Sepse në Shqipëri, asa tere. Se njëri ju mund të ke dhe pengje? As edhe tashi, nuk edhi, nuk mund të jetohet vetëme, me letërsipës. Ju në djeni mirë që keni mbaruar. Edhe ata e kam patur, do më thënë, si mbështetit
Pra njeriu që përveç profesor Luarasit ka qenë edhe kontakti që keni pasur me Dajon. Sigurisht. Ajo ishte ekonomist edhe bari e letërsi. Do të bënte më mirë letërsi, nëse kishte. Dialogonit shpesh për veprat që Kuteli shkruante. Pse edhe dorëshkrimet? Ai më bisedonte shumë gjëra, më vjen keq se shumë gjëra kanë humbur, janë dieu. Humbur jetë. Se i shpuri njerit të është lecovi i shpuri tjetër. Mbetën në për njerës edhe su këthyën. Në fakt është një krimi math që i ndodh letrave shqipe gjithë si do të... Edhe një nga amanetet që më kalen që të shikoj në ato që bëtohen, që bëtohen. Ka gjera që janë të tia të të shtu. Në fakt... Në fakt, doktor, ju thatë se keni qëndruar pranë afër Kutelit. Kuteli ka pasur probleme që dihen botërisht tashmë me sistemin. Si u ndjet ju në atë moment që Kuteli, Dimitër Pasko, ekonomisti Dimitër Pasko, do të burgoset nga diktatura komuniste? Ai... Besoj keni qenë në shtëpi kam qenë. A keni qenë në shtëpi? Kam qenë në shtëpi kur kanë ardhur edhe kanë marrë. Po edhe kanë arrestuar. Kanë arrestuar. Si e keni përjetuar atë moment? Ishte një traumë madhe, Por unë isha se tjetëri nuk sikur s'kisha lidhje me te. Kështu një isha në mjediset e rinisë. Edhe nuk ishte do një persekucion edhe në familjarët atyre, në atë kohë. Ishte ndoshta fillimi. Nuk kam parë. S'kishte filluar egërësia e luftës klasave. Jo, unë nga një kohë fola në zëri rinisë. Flisin atje në shpinë e rinisë, bëjën të emisioni atë flisin e për lojmet, për këshu gjitha. Kështu që edhe në lice po isha i njohur si organizatori i kësaj i rinisë, edhe këshu që nuk kishta botonja, do një trauma të shumë. Shkova në Unisha për në këtë në Belgrad, ati pasaj ati e na u prishme me Jugoslavin, u këthyën prav, pasaj Unisha në e vazhdova miksi kërkova, miksi më da. Do më të nuk pati probleme arestimi Dajos të prezenca juaj. Më pas daljes nga burgut Kutelit ju sërish do keni pasur kontakte, apo do keni qenë më të rezervuara? Sigurisht, pa tjetër, jo, nuk kam qenë në rezervuar unë në Dajon. E kisha në kryet e vendit edhe si këshiltartë, përshdojtja. Edhe më ka ndimuar, me të vërtetë. Ndodhë që flisnit në njerë kunder sistemi, doktor, me Dimitër Pasko. Sigurisht, po tje. Ka pasur, jo se duham të bëm i hipokrit që ta një parëm, jo, po ne, gjithë se si, ne atë e ishim shfluturon, ha, e të ishim rini, të rinjë të njërë. Edhe aju kishte një përvoj të madhe të jetës e ti. E kishte patu këtë përvoj. Edhe pa tjetër, në bisedet, të theshtë, dalë se sështë kështu. Dalë se sështë. Edhe ashtu, kështë se theshtë e. Shumë gjera, shumë dole. Jeta kështu është, që të përshë. Êshtë e mira të kishtë një njeri me të madhe, me horizont të gjarë, që të mund të godhë. Aju pastaj në fillim ato, sende që theshe aji, dual edhe i theshin edhe shokët e asaj të lidhjes të shkimtarve. Nuk shkoj asë sa vjetë që ndroj ajo ati në burkë, në vloqisht, edhe pas dy vjetë shokëthyve në Tiranë edhe bajti ati të përkëthej e libra. Në shpim botuese në Ivrashe, përkëthyves me normë. Ja njohën atë aftësinë, me gjithë se nuk u deklarua, se ishte. Pastaj ajo që nga iku që prej bankës së shtetit atyre, me dokumenta të cilat tregonin aktivitetin e ti, kundër, do të thënë, për të mbrojtur bankën, kundër atyre administratorëve. Kuntar administratorëve këtëre në fillim italianës, e ashtu ata ishte në fillim, se ishte e mira, ishte, mendon të ashtu dajo, edhe ashtu kishte të drejtë,
që duhet mos e heqim, ti mos e heqim këta italianin që janë. S'kishim kuadro. Po, ishte vizioni një ekonomisti. Edhe, po, pas edhe me Gjermanët pati shumë fërkime. Erdi edhe në shvi që ta arreston të kapitenin. Edhe, a, kështë shkuar, kështë. Në më të kishim lidhjet, një qësime, me që një pas kom milion ato, në përmjet të atyre, pas të u vesh si grua edhe shkojnë. Mundi të shpëtoj. Doktor, me që jemi tek atmosfera e pyetjeve në mbi kutelin, sigurisht gjithë kanë interes, keni qenë pranë në momentet e fundit të jetës? Si doktor që unë shpesh edhe profesionin tuaj. Unë shpesh herë vinja edhe vizitoj. Aha, dhe shikoj e gjendjen shëndetësore. Edhe gjendjen shikoj nëse kishte disa kriza të rënda të zemrës që do të kaputni në fillin e jetës. Se ishte te premotiv, da, shumë i vojtur edhe. Gjitha ndikuan. Ai pambushur 60 vjet u kaput jeta e tij. Keni qenë në momentin e fundit? Në momentin e fundit unë s'kam qenë, po më lajmëruan edhe i ka kurvajta e gjetët të vdekur. Ndoshta biseda e fundit që keni bërë, nëse mund t'ju kujtohet gjithmonë me kutelin, ndoshta momenti fundit, kontakti fundit që ju keni pasur, bërë se Dimitër pas këtë mund të sut. E parashikonte fundin edhe, se kishte halën e fëmijive të gjitha këtyre, edhe atyre që linte prapë. Është ajo që thot Kolevica tek kujtimet, ndoshta vetëm vdekja mund të mbyllë të shkuarën. Edhe Petraqi Kolevica që ishte një mik, është pishtë të nuk i parashikoj se do i të shkëndis ka qëpit. Mendon të se Lazgushi do të ashtu se ishte mima ushuar, por... Ndodhje kundër të, e që ishte miri, u largua më shpet nga jetë. Kishte një jetë shumë, shumë të dhimbshme. Jeni ndër të paktët njerëz që kanë qenë pranë dhe që kanë pasur kontakte. Sigurisht. Me kutelin e madh. Me të cilën mund të bisedonte, Pastaj sigurisht edhe me ata shokët e rivistës letrare, me Datë Kokona, Anegjata Kiu edhe Stereo Spasë. Doktor, një nga krijimet më interesante të kutelit mbetet poemi kosovar dhe kam parasysh fillimin, kam qenë këtu, jam shqiptar pra kosovar, zotë shqiptar, zotë bujar. Ndërkohë që një variant që ka ekzistuar, jam shqiptar e kosovar, zotë krenar, zotë bujar. Pse ndodhi ky konvertim, u ndryshua origjinali i veprës së kutelit? Do të shkruan të përsëria. Jam kosovar. Pra jam shqiptar. Ky është varianti që është zbuluar shumë vonë. Zote Bujar, Zote Kënande, këtë vend që ka më të... Ndërkohë që ekziston të varianti tjetër, jam shqiptar e Kosovar. Jam shqiptar e Kosovar, Zote Kënar, Zote Bujar. Pse ka ndodhur kështu? Kjo është me që ajo që do qëndronte. Ta shë e ditje se duke shkruar edhe mbeten sa gjera, po kjo është ajo varianti i fundit që ti më tonte. Ishte varianti i fundit që kuteli bëri, apo ishte varianti i fundit që nuk mundi të prezenton të do të në diktaturë dhe u prezentua varianti tjetër? Jam shqiptar. Jam kosovar. Pra jam shqiptar. Zote Bujar, zote këtëra, në këtë vend që kanë dhe... E kanë vatan. E kanë dhe të shkjam për te, të shkjam për te, se jam barbar, jo se jam barbar, se kondër ti, se jam këtu kur s'kisheri, kur marë e zi. Gjithmon me idejnë që këtë variant, dhe më dhe ndryshim në varianteve bëri diktatura, për të mos lene edhe sot, të ashtu, këtë kuptime si shovinizme, e këtë dihonë, se disi mirë të në të gjerat. Ndërkoj që një nga prozat më të fundit që zbuluar është e madhe Gjema e Mëkatit që vazhdon të korë sukses. Sigurisht mirë është që ndodhe tashmë në sy e duar lexuesish një nga kryeveprat më të fund me të kutelit. Mendoni që është pjesa më kulmore e dajus tuaj? Ajo është, me të vërtet kesh mire që uam ti pjesa kulmore. Unë
kam pasur një kopje të saj. Që dikur? Që dikur, në kohën kur, si që. Edhe një nga ata kushërin të tanë, edhe shkrimtarët, Gjovani, Dimitër Gjovani, Dimitri, e mirë të shpetë edhe e lezonte. Lezonte. Edhe njerë ka biseduar mirë me këta, me disa shkrimtarë Kosovarë, ndërta dhe me Ibrahim Rugovën. Edhe disa nga ta u turë, ta putoj me ne. Ndërkoj që duhet të kalonte edhe shumë kohë që të shkunde pjurë. Po të botonë të ajo, do të mirëshe, do të mirëshe. Do të kishte probleme. Edhe ata që kishin, si unë të tjerët, edhe aju Ibrahimi të fërë, lere, se nuk i dimë ne këto, se kanë këta. Problemet që kanë i dimë vetë, i dimë vetë ku ju pikon që t'jenë. Ja një gjithë që, edhe më në fund, aju, u botua. Në fakt, jeta juaj lidhet shumë me Kutelin. Dhe më dhe ndaj juaj, letërsia gjithmonë në një prezentim përveç profesionit parë që bërni. Kontaktet me vëndet ku ndaj juaj ka mësuar dhe studiuar, sërish do të ndodhni edhe me ju. Dhe pikat tjetër takimit ka qenë ditëlindja e dajës tuaj dhe shpallja qytetar nderi sërish në qytetin e Pogradecit. Ju duken këto pikat takimi si diçka rastësore, apo të si të para vendosur e le themi nga një ashtu ishe si nga një vizion kryues e thua mirat por aji kur u linda unë ishte afer ishte shëmbitri duke rëndur kështu edhe do t'ja vim Dimitër thënë dhe ta jo për dalë se ka ta jo si janë këto si janë këto ti në familje pastaj ishte një nga ajë këmbarja im, këmbarja im kështë qenë me Themistokliun. Dhe ja vendosin Themistokliun, mbeti e mre. Ndërko, doktor, ju keni edhe një pseudonim letrar. Gjithmon duke mbetur në gjurëmët e dajo së tuaj, gjithmon për mirë, edhe dajo me disa pseudonime letrare, po dhe ju keni një pseudonim Mirosh Markaj. Si lindi ideja që ju të... Unë e bera këte sepse shiko. E diti se e marë i mirë ky, mjek, do të nabë e kështu, po ka filluar të meret me letërsi, si kur është një gjë që, edhe unë e zgjodha një pseudonim me qëllim që... Për të aratisur letërmi... Për të aratisur edhe për të mos e tëtë, nuk është, kur ka marë një qmim unë, kur është venë besaj madha, kur është bërë besaj madha, është bërë një debat atje edhe ka fituar një basë, ta fitoha basë e rota, se... Në theshën se ishë një nga veriu, në theshën ishë nga jugu, edhe këshu që e pitohë. Kur o zbulua njërjo, kështu ka lindur idea për të mbetur, për t'i shpëtuar letëthemi e kualitetit, për t'ju vjedhur më sakt në mandjes në zore, ju në zore të pseudonimin këj letrar. Në fakt, shumë veta ju kanë thirur për prekosh edhe Mirosh. E, ashtu me shokët. Ndoshtë nga pseudonimi. Po, shokët e... e ngushtët të cilë. Ju zjodhët këto trajta, le themi, për këtë else në emrin tuaj. Po. Ishit ju që zjodhët vetë, apo dikush tjetër ju dhe këtë mendim? Mirosh Markaj. Kështu kam shkruar në disa erë me Mirosh, Mirosh, pasaj Mirosh, e vendosa Mirosh. Do të mbetet Mirosh. E mbeti kështu. Doktor, juve të thatë pak më parë që keni marrë disa të shmime. Të shmime republike... Shmimet me rastin e këta të... Shlirimet atë dheut... Po, gjitha të ofreshtë. Ka marrë pjesën të gjitha të, duhe sot. Ju, thatë, keni shkruar besën e madhe. Po. Me sa dion kjo shfaqe është vënë në skenë nga teatri kombëtari Tiranës. I Tiranës, edhe nga Prishtina. Edhe nga Prishtina. Edhe nga Prishtina. Në regjine Piromanit dhe në regjine... Këtu, Piromanit edhe ati në regjine... Në shi e harovi se kujtoj kushisht ati atë, por pati edhe ati e sukses. Si lindi ideja që të bashkëpunonit me një trup si teatri kombëtar, apo fituat shmime dhe shfaqe jo bëjt shkonte? Ishte Pirua që bëri këta. Piromani që ka kontaktuar me ju. Vajti një ditë Hojlek Zbuda të bëjë një konferencë në teatrin popullor për lidhjen shqiptare të Prizrenit, se po afrojë.
edhe festa, edhe ai. Piro i thotë që mua në dramaturgji shqiptare, s'kemi kemi. Jo, edhe Piro i tha, shekoni, tha, këtu tha, unë kam vajtur, tha, në, e mori veshë e se unë e kisha dërguar në, këtë, në shtepin e botimit. Mm-hmm. Ja, tha, gjitha këto që thatë ju këtu, tha, janë tam. Mm-hmm. Kush e ka bërë dramën? Filani, a ju më njihte mua. Mm-hmm. Se kështë vinte... Vinte, e di që kishte kontakte me Fugradecën. Vinte këtu, edhe me Dajon, kështë mua betë, edhe tha, kush e ka po, thirë, tha, që tha, më thirëja, vajta e... Mbetët kënaqur nga vënja në skene e teatrit kombëtar. Teatrit kombëtar e ka dhënë në skene. Më mirë se trupa e Prishtinës? Nuk e kam nuk partë e Prishtinës, nuk e kam partë e Prishtinës, po... Ata e kanë marë veprën, e kanë marë vetë, kanë pasur kontakte me Tiranë, në zyrtare të asaj kohë? Ata erdhen edhe panë shfaqin në atyre. Ata ere doli edhe në botim në... në nëntori. Aha, aha. Dhe ju pastaj, edhe morë pastaj, unë i dhash, ja dhash unë njerit, pra atyre nuk e mbaj mend personi, i dhash një, një kopje. Edhe është vënë në skenë. Ju nuk keni mundur të shikoni dot. Jo, besoj ato ju bën ftesë dhe nuk pati një mundësi për të shkuar. Ati ju bën, ato gjithmonë, si, si që ishin atyre vështirë. Si shdo dhe edhe nuk pati mundësi. Ju kanë gjelur pengë që nuk e një qenë në këtë premier, sigurisht. Sigurisht. Pastaj pata vajta me raste të tjera ashtu. Sigurisht që e keni kontaktuar me momente të tjera Kosovën, Prishtinë. Edhe pasa pata edhe mundësi ju që njoha me personalitetet të kulturës kosovare. Teatri Kombëtar ka vënë drama të tjera tuaja, doktor? Ka vënë edhe atë dramën tjetër që kam unë për këtë për vokshin, për, dhe atë dramë sigurisht u qethë. U censurua. U qethë, këtu edhe vu në skenë e tëra, vu e tëra, jo, po, pjesërisht, edhe pa ti sukses edhe ajo, edhe ajo se ishte me rastin e një përvjetori, edhe ashtu. Ndiheshit më mirë në dramë, doktor, që tentuat të shkruanit, apo ju kishit diçka edhe në prozë dhe nuk kishit mundur të publikonit ato vitesh? Unë e kisha, e kuptojnë se ishte si më lehtë të shkruanit. Drama. Se shkruanit, kisha më lehtë. Nëse ishte dhe pak largimi vëmëndjes, letërsia ka qenë më në qenë. Ashtu, edhe dashën më te për një sërë, ashtu. Edhe këtu në Pogradec, se vura unë vim me këtë, me vinja me stadën në Pirua, kur punon të atje, dhe shëkojnë atje, dhe atje shkrojta, pas të shkrojta një, drama, dy drama të para i kam shkruar, kur isha në Korçë, në Korçat Letrare. Ajo ishte një dramë ishte atje, e, me e frimëzuar prej lashtësisë, greke, dhe më thënë, ashtu, edhe një dramë tjetër ishte nata e pramë e verës, agimi pari vjeshtës ishte. E, këto nuk u vunë, as njerë, as tjetëra. Në më thënë, u vunë si pjesë, kur kishte nga jo, i pjesë këtë e kjo e dyta u vunë, në teatri i Pokradecit, teatri amatori që ekziston të ato vitesh. Po nuk mundi ti qëndronje shumë se kupton ti po ky doktori po na merret me këtë punë. Normale. Për atë sistem njeriu edhe duhet të gjendë një të mesme. Ndërkohë doktor, ju në mos gaboj besën e madhe e keni të botuar edhe në mos gaboj nga shtëpitë botuese të Kosovës. U botua edhe në Kosovë. Nga Rilindja. Po, u botua edhe atje. Po në botim më vete në Shqipëri përveç botimit tek nëntori. Jo, u botua edhe në si e botuan ata, e botuan në këta tanët. E botuan dhe këta tanët. Kam, shtypi dhe këta tanët. Ka një botim, ka një botim. Ndërkohë që ju shumë vonë do të nxirrni një idili këputur. E, Roma, shkota, fillova prozën e Mirfield. Prozën. Ashtë ishte një kisha, do më thënë, kujtime nga Beogradi, që kisha jetuar, kisha edhe...
kishit edhe frymëzimin gjizjen e kutelit. Sigurisht, edhe të tijet, edhe vetë të doma tje. Unë e kam kaluar me notë këtë salën atje, se vinim atje, me gjithse është me të vërdet, që lumë gjerë, po. Me ndjerinia atërë. Në fakt është një roman i mrekullueshëm. Sinqerisht nuk e them për emocion komplimenti, por ndihesh mirë brenda botës së personazheve. Veçanërisht dy personazheve kryesor që janë mund t'i përmendim. Bitër Bashka dhe Jelica. Jelica që ka fundin tragjik. Tragjik, po. Idilik putur. Keni diçka tjetër, doktor, në duar? Gjithmonë flas për prozën e Merfield. Për prozën kam një tregim të shkurtër, nuk kam gjë të madh, po kam gjëra të mëdha, le të dram kam. A keni një dram? Kam dram, një dram për kam një dram nga antikiteti. Që është Lek Filipi në Pelion, se vjen Leka këtu ka dy herë ka ardhur. Megjithëse Pelioni nuk është atje ku është sot, ku thomi ne, ku në selqet poshme, po është këte, në grykën e zëmblakut, këte. Po, nuk ka rëndësia, jo. Edhe... Ju e silin në përmjet kësaj drame këtë moment. Edhe, është shumë interesanta. Edhe kam shkëtur si dramat antike, me kor vërrajda. Kam një tjetër, është një moment kur grindet me tijatin a ju Leka edhe hikë që aty, edhe shkon të vete në Dajua, në Aleksandr Molosi. Edhe Aleksandr Molosi e dërgon këte, i vëlla i Olimbisë, e dërgoj në embrojtik në Ilirët. Edhe pastaj, kam edhe një tjetër dramë, shkrojtur po këshu në këtë formë, është për mbretin e e Shkodrës, këtë Genci, është personaj interesant, Genci. Kam edhe një pastaj për luftën midis, kjo është në si e para, është në Vargje, po kam një në prozë që është pushtimi i këti i Macedonisë prej Romakve. Edhe ajo është një, shkojnë, këto janë antike. Pastaj kam dramat e Mokrës, Zalorët, shumë interesant, i më gjysh kanë dhe një 20 vjetë në Mokër dhe i tregon të këto, ishte edhe miki tyre. Pastaj, kam përveç asaj edhe një drama që ka ndodhur në kohën e vojnë. Ditë të tonë. Një tragjike vrasje atyre. Vrasje në Lirishtë, në Biçnice. Kam edhe një tjetër, pastaj, shtëpia në Bigremin. Në një shtëpi që kam njojtur zbënte fëmijë ajo nusja dhe lanë dhe ashtu unë damë e të dhe mori një tjetër ajo kur vajti një një tjetër bërë edhe tjetër që lojnë gjasët këtila edhe këto kam një tjetër tretë. Këto janë paka shumë, po kam e të tjera. Në fakt, doktor, ju jeni prodhimtar në dramë, sa dijonë trupat teatrore në Shqipëri vuajnë materialin e dramës Shqipe. Janë dorëzuar të dramat e huaj, të autorët e huaj, mirë kur bëhet fjalë për kryeveprat, por ndonjë rrezikojnë edhe me autor që ndoshta nuk ja vlen. Tashmë që ka një etje të madhe për dramën Shqipe, ka kontakte nga ana juaj me, le të themi, teatrin kombëtar apo teatrot të tjera që operojnë kudo ku flitet Shqipe? Po, shiko, tashi unë nuk kam kontakt se është edhe mosha që më pengon, duhet bredhur, duhet të vesh. A shumë, duhet të ndjekësh vesh. Atere kur isha më irimë ashtu, ishte e vështirë. Ishte koha që së të lindë. Koha, ishte e vështirë, ishte e vështirë. Edhe me gjithë se unë njoha me disa nga ata një regjizorët e shto. Edhe disa ka janë edhe pozitive të shkosh, ato që kanë për besën e madhe për ashtu. E njohën, kisha edhe
Gjergj Kastriotit. Nga drama. Unë kam bërë një punim të dytë Gjergj Kastriotit. Kam punuar 10 vjet në atë të parë, edhe të dytën e kam punuar. Faktë është punë titanike, doktor. E, ajo është me të vërtetë. Është rreth, do të thënë, janë nga 3.000, 9.000, 10.000 vargje. 10.000 vargje. Edhe janë... Ndjeni është përblyer për këtë punë, doktor? A, nuk, është vepra, kur e shikon vepër se këtë ashtu, të ngopa jo. Ti e vetë, ti e shikon në në ashtu. Gjësësi. Ndërkoj që ju keni pasur fatin të kishit pranë një zonjë të ndëruar, gruan tuaj, zonjën Astrita, e cila ka qenë ndoshta njeriu që ka lexuar për herë të parë ndërshkrimet tuaja. Është e vërtetë apo? Unë kam pasur një ndihmë të madhe nga Astrita. Sepse nuk unë smersha me punët e shtëpisë me gjithë se kishin fëmijë. Kisha edhe nënën e babanë që t'i kujdesin atë. Kishte detyrim. Ka të bëj, ka bëj. Kjo të ka të bëj kur ke njerëz në familje. Ma lehtësonte, do më thënë kështu. Ma lehtësonte. Ju ka dhënë mendime se si duhej të kishte fundin në një personazh, pse jo zhvillimin e ti zonja tuaj? Po bisedonja, bisedonja me, bisedonja me Astritin, edhe me atë. Ashtë kam biseduar edhe me tim vjerë, me Koqo Semini. Edhe zoti Koqo Semini. Koqo Semini që ishte, që ka, në më thënë, ka me të vërtet kishte një kulturë të madhe shumë të. Po, e shtry dhe e dërmoj, e dërmoj. Ndërkoj që... Në familjen tuaj, doktor, të rëshëgohet të rriti të shkruarit, ndoshta tek fëmijët? E, ashtu, filloj djelokun që këtë shkruaj, pastaj, filloj të tjera, shkoj atje dhe kaloj. A i vogli po vazhdoj tjetër punë, inxineri, me një prit mbesat, master, e, tashi, kam ato mbesat, si kur kanë dhe në shenja, shenja. Interesi për kështë, për... Po duhet do kohë edhe do... Arti kërkon sakrifica. Shumë sakrifica. Shumë sakrifica. Në Shqipëri s'ka, do edhe kushte. Vedi. Jashtë kanë kushte më të... Sigurisht, sigurisht. Doktor, në një gjë e cila mund të botohet anë shpesh, shpejt, gjithmonë flasë në prozë, unë në prozë kam edhe prozë që mund të botoj edhe proza, edhe kam edhe drama që mund të... Po dhe dramat mund të botojnë dhe t'jen një material për tjerët. Material jo, ato dramat ti, dramat me antikitetin, do më dhe t'janë në antikitetin. Me gjitha të është momenti sponsorve, do shtë njëzit... Një tjetër pasaj, një ligje janë ato u dramat e mokrës. Që thëtë jo e cikli dramat e mokrës. Do shtë dikush, pse jo, dëgjone dhe ka vizionin e mirë për të ndihmuar. Ashtu vetë vërtet, duhet ashtu. Ka ca gjarje tragjike në mokrë që me të vërtet e ishë. Janë të veçante. Janë të veçante. Edhe unë i kam dëgjuar këto një gjarje që përvëri gojës e tim gjyshi, e tim etim, e që i mbante edhe nga vijati, sepse a ju ishte tërgëtar në mokrë të poshme, në selce edhe në selce të poshme edhe në proptishtë. Keni tentuar ndo njërë, doktor, të shkruani skenar filme? Jo. Jo, nuk ashtu sepse... Së ka shkruar ndo njërë ndërmënd? Nuk ashtu sepse, po të zë... Unë kisha një përvoj që ajo të do... të do të të marë të rëmbej kretë. Edhe skenari filmit është duhet të vesh të bredhësht, të ndikësht. Kërkon një angazhim maksimal. Nuk është punë e lehtë. Shua e qua ju në të pa. Edhe vetë drama është vështitë. Është vështitë, nuk është taj që e lehtë sa mund të vendojnë. Ja, në Korsa mua më ka me Gjergj Kastriotin më ka përkrau shumë më ka dhe në Koraja, po nuk ishë mundësi e të tatë. Doktor, sa gjutë uaja, dine? Unë një italishten, frëngjishten, sërbokratishten,
kam bërë, kam dhe provime, dhe që rumanisht? Rumanisht, po, rumanisht. Mm-hmm. Bën, besoj, rreth 4 gjuhë. Këto, bën. Keni tentuar të përktheni ndë një autor të mirë fillt të këture vendeve? Po, unë kam filluar fillim me përkëthimin, Karagjalin kam përkëthyrë. Jon Luka Karagjalin kam rumanishtin. Kam përkëthyrë në ajo Nata e Shtuishme. Nata e Shtuishme, kam dhenë, edhe ka dhe në skenë trupa teatrore e Shtëpisë Kulturës tonë, këtu. Tjetër? E me, pjerën, tjetër nuk u kam, nuk jam orvatur të punoj. Me përkëthimin? Po. Se më duke edhe kur kisha të rato të rëshkrimi që i në gjithë ato subjekte, edhe të shika, më shumë më thamë, si të s'na ke shkojtër për këtë subjekt. Së mund dhe njeri u të vejtë gjitha. Ashtu është. Doktor, ju jeni duke sistemuar, thatë, kujtimet, materialet, gjërat e pambyllura, duke ju dhëndor në fundit, të theme. Ashtu, duhet. Jeni duke shkruar kujtime? Jo, kujtime fakt, nuk janë. Pse nuk e bërë një gjë të tillë? Ashtu, sepse dini shumë, keni parë shumë dhe keni hequr shumë mbi kurizin tuaj. Ashtu ishte. Këtë drejt. Këtë drejt, kjo është ja një gjë që duhet njeriu të mendojë, vjen një kohë e duhet ta mendojë. Duhet të këndojë kujtimet, se vjen mosha edhe duhet ta. Po të paktën kujtimet me dajun tuaj do të jenë shumë të vëra, në mos do të mbeten pjesë imazhit. Ja, ashtu i mbeten. Jo vetëm për studentët dhe nxënësit. E thot ai Petraqi, më vjen shumë keq thotë që nuk arrita të shkruaj edhe për Mitrushin e dynjë. Gjithsesi ju keni pasur kontakte më të afërta dhe kështu që sigurisht mund të sillni apo rifreskoni memorien sigurisht e gjithkujt në kohën kur Kuteli madh shkruante jetonte dhe pse jo ishte edhe me ekonomist apo drejtues i Bankës Kombëtare. Atyre ka vojtë shumë. Në Bankën Kombëtare ishte një punë titanike. Ju pëlqeu ekranizimi dokumentari i fundit mirë, jetën e Kutelit? Mirë, ishte. Bërë nga Ibrahim Muçaj dhe Kujtim Gjonaj. Po, edhe Atalanta ka bërë aty. Skenari ishte i vajzës së Kutelit. Ka. Në këndvështrimin tuaj si vinte ky dokumentar? Ai jep të një moment. Një moment të jetës së tij, po ishte edhe shumë më gjerë është jeta. Jeta shumë e gjerë. Jeta është shumë e gjerë. Pse nuk tentoni të shkruani një skenar pseudo dokumentar për jetën e dajës tuaj? Gjithmonë koha, çështje Jo, duhet bërë, duhet krijuar. Jo, sepse gjithmonë e vetë theksin tek dëshmitari vetëm i pranishëm në shumë aspekte të jetës. Po, ashtu. Nuk mund ta bëj Kolevica, sigurisht Kolevica ka thënë ai sa ka thënë fjalën e vet. Por ndoshta do të kemi diçka që doktori hezitonte. Ka shumë arsye. Ka edhe arsye shumë. Doktor, ndjeni mirë kur ju thrasin të gjithë doktor? Po, në rrugë, i keni shërbyer një qytetit të tërë? Ata janë, në njohë si doktor edhe unë, e një se më nderojnë me të. Sigurisht, është honor. Edhe ashtu, u jam gjendur, ditë edhe natë. Ka pasur momente që kam prishur gjumin tuaj, sigurisht, të plota, të shumë të. Sigurisht ka qenë shumë. Asnjëherë nuk e ne përtuar. Jo, nuk kam. Nuk e kam dhirë veten të rënduar për asaj, se ashtu është e jetë. Aqë më tepër që kam qëlluar në kohë të epidemive, të fruthit, të tjere njërë. Pastaj erdhën mjekët. Me sa di vazhdoni edhe në kohë të lirë të jepni këshilla. Edhe tani. Nuk mund të shpëtosh, po ata e një, unë kam qenë i sëmurë, më ke sëmurë, më ke shkruar në spital, më ke bërë këta. Do t'i përgjigjesh atje. Do t'a këshillosh, do bësh këta. Pak bukur është kur kontaktet. Mjekësia është një profesion që të bën miq me gjithë kënd. Doktor, unë të falenderoj që të kisha në studio, në fakt. Falenderoj për këtë puntat një foftes. Unë shpresoj që kemi përcjellë informacione edhe tek shikuesit. Po. Informacion të bollshëm, pse jo? Ashtu.
ashtush. Duke shpresuar që të jeni në gjendje të mirë shëndetësore, në formë të mirë. Ashtu. Shpresoj të ju kem të ftuar sërish në emisione të tjera, po edhe ndonjë rast tjetër, pse jo. Është mirë me njerëz, unë ju quaj vërtet pjesë e elitës së intelektualëve të qytetit. Atëherë shpresoj që ju kemi në studio. Nderuar shikues, kishim të ftuar në studio zotin Mirosh Markaj, mjekun, shkrimtarin, njeriu në gjithë pogradecit apo të kontakteve me pogradecarët. Doktore, edhe një herë faleminderit edhe në emër shikuesve që ishte me në InfoFtes. Faleminderit edhe për Do të shikohemi sërish me të tjerë të ftuar në puntata të tjera. Deri atëherë, miru pafshim.